Në 6 vite të ardhshme, industria europiane e erës do të ketë nevojë për më shumë se 200.000 punëtorë të rinj, sipas Wind Europe, shoqatës që udhëheq kontinentin në këtë sektor. Industria europiane e erës do të zirohet nga 3.700 vende pune në 600.000 të tilla deri në vitin 2030. Wind Europe shtoi se edukimi dhe aftësitë po bëhen gjithnjë e më shumë faktor vetëmtar për suksesin e marrëveshjes së pastër industriale të Evropës. Me qëllime ambicioze klimatike dhe nevojën për të rritur pavarësinë energjetike, Bashkimi Evropian planifikon të rrisë kapacitetin e energjisë së erës nga 225 gigawatt aktual në 425 gigawatt deri në fund të dekadës. Ky zhvillim ka implikime të mëdha për zinxhirin evropian të furnizimit dhe tregun e punës, sipas Wind Europe. Në rrugën drejt transformimit të gjelbër, Evropa përballet me tre sfida të ndërlidhura: nevojën urgjente për të reduktuar emetimet e gazeve serr, forcimin e sigurisë së energjisë duke reduktuar varësinë nga karburantet fosile të importuara dhe rritjen e konkurrencës industriale nëpërmjet përdorimit të produkteve të lira dhe burimeve të rinovueshme të energjisë. Energjia e erës luan një rol vendimtar në adresimin e të gjitha këtyre sfidave, duke mundësuar një tranzicion të besueshëm dhe të qëndrueshëm. Për të trajtuar mungesën e fuqisë punëtore, One Europe është përfshirë tashmë në disa iniciativa që synojnë përshtatjen e sistemeve arsimore për të përmbushur nevojat e industrisë së gjelbër. Komisioni Evropian ka shpallur dy plane strategjike: planin e veprimit të Bashkimit Evropian për arsimin dhe trajnimin profesional, që synon përmirësimin e cilësisë dhe aksesit të arsimit teknik, si dhe planin strategjik të veprimit për disiplinat STEM që inkurajon më shumë të rinj për të ndjekur karriera në shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematikë.